Shok, ku jeni, shok? Unë jem Joni dhe sot kena mi tregu me detaje qysh me ba YouTube edhe live stream. Live stream do të me ba qëtë aplikacion, po mund është në YouTube, a mund tjetër qysh këto në më letë është. Qërë shka do të me ba ju mas pari? Do të me instalu YouTube-in. Nëse e keni në Safari, nuk bën. App Store mund duhet me i me shkru YouTube. Me shkru YouTube, install atë një re ose nëse keni Samsung nga qka. Hini këtu në YouTube, hini këtu, e bëni këtë videon. Ku jeni, Next dosta? Ja bëni. E shkruani titlin, krrr, të brrr, am jo, ik. E shkruani titullin, e shkruani krejt atë çka keni nevojë ju me bo. Qysh doni m'ja lon titullin. E tani këtu ja lyp emailin, passwordin. E jep një emailin, e jep një passwordin e juv. E jep një passwordin e juv. E tani ju qelet akaunti, qërë këtu nalë ku lexon të X-i, account. Hini your channel, dhe boom! Kena mungesë të subscribe pak. E tani, shka bëni, duhet me prit 35-25 minuta, di që t'ju bëhet uploading, ose nëse keni ma të gatë videon, nëse keni 30 minuta ose 40 minuta, duhet me prit një orë. Që keni shumë një 40 minuta, 50 minuta video, ose një orë. Po? Tani. Tani. E pot me YouTube. E diçka shpejt. Hiç mos harroni. Harroni. Hiç mos harroni. Me bo kësaj videos like, subscribe. Që tash. Por, për me qitë video këtu, që i qes une, që është që i qes, që shka duhet me pas, jo. Qito. Por, kështu ju në telefon normal nuk e keni qito. Recording screen. Qëre tash? Mos ju se keni, mani mirë këto hapa. Hini në settings. Qishtu e keni, e kaloni një faqe, hini në settings. Hini kështu, a peshe këto control 4. Hini qëtu e bani custom. Që e ku është kjo screen recording, që to, edhe ja bani plusin aty, edhe që. Edhe tani këtu e keni që, ama unë e fshi këto se sa s'më duhet, veç sa më ja u tregu juve me detaje qysh mundi me instalu. Qëtu jeni, mos harroni këtu, këtu, edhe këtu, mos harroni. Shuk. Që qështu është, do të me pas wifi. E! Shkojmë me hapin tjetër, me levelin 2. Për live streama, do të me i qëtu. Dhe masi të jeni qëtu, jo që të kjo qëfar loje me bo live stream, nëse e prek, kësish ne, nëse një live stream për të ne, me instalu, mundësisht me instalu me ma qu followers, unë ja u pranoj për me zilës, këtu nalt, mundësisht, edhe më mi më këqyr mu kur do një jo me lu, kur do një jo me hi me këqyr në live stream që s'ju bën në YouTube jam live stream, unë me hi këtu më argëtu, edhe këtu ka lloj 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 qëre lloj lloj lloje të ndryshme, po nëse me që ta mi knaq bile që ta njerëz pak që janë që e jo për ma qu followers du të me pas emrin tem qëta do me thonë lexojeni, unë po shkoj deri diku. E mirë. E lexu dhe me thonë emrin që shke, e ka me të vogle Joni, Gaming me të vogle, atë, edhe ato me të vogle. Tani, edhe e këqyrni një pak. Kqyre edhe emrin aplikacionit, mirë, besi që e këqyret. Për Instagram këna hik shumë, please. Lexojeni emrin edhe po kam nevoj për followersa. Bele, mundësisht shok, jo që jeni në të gjithë channel, mundësisht mi bo, mi mujt mi mëri 500. Please. Mi mujt mi mëri 500. Edhe. Instaloni edhe hini apet e njëjti vend ku është kjo recording. Mu për ma që që jam të bo video për që tha. Hini këtu. Tani. Jau qet foton e këtij gjystiku me plus edhe me rrëmullak. E prekni atë edhe ja nis një live-it. Yeah. Ja dhe këtu e jam ja, këtu janë videot e mia. Do në gjuhën një Se kom prit me një freestyle keta dhipat milu. Aj. Nisë një live për të ne. Live pritni. Që doni me prit, pritni. Që doni me pritni. Në video tjetër vjen Free Fire, edhe pse se kam një instaloj. Inshallah ma ka konti që kam. Të Fortnite që i bëjt videot. Këto edhe të foli veç pa edhe pak për fund. Qysh do jënë pregadit aq mirë, këshyre një videon, mos e këshyr kush do, këshyre një video veç, e këshyr një videon veç ata që mirën me YouTube. Ata që s'mirën me YouTube, po që dojmë janë një YouTube, që kanë cene të mira, që kanë kompjuter, që dojnë me bo në iPhone 10, ku ju bën Fortnite, ja ju bën, çka ju bën, që s'bojnë në telefon 7, që mu s'më bën do lujna. Minecraft, s'më bën në telefon 11, që në 11 Pro Max më do këtë bën. Me telefona të ri, kështu të ri, të fringo të ri, të mirë. Thujnë, s'po dina me bo. Mas s'dini me po ndjek në qitë video hap mas hapi. Edhe tani mas i ta ndjek një mundi me bo video. Po duhet me pas emailin edhe passwordin që që thash. Unë e kam temën. Për që ata kom qitë se mos ma vjellni, për që ata unë se tregoj se ju mundi mu ma vjell dhe tani e përdorni. Jo, në s'du mu ma vjell. Se është pa lidhje ashtu mu ma vjell mu. Se tani kretë e qelni, dihet që e qelni. Mos harrojni kësaj video, subscribe, like, ma ata që janë të ri, subscribe. Në fakt, like ata që s'dojnë me bo YouTube, veç që janë të ri. A subscribe ata që dojnë me bo YouTube. Shihemi shok në videon e radhës. Me Free Fire shihemi me videon e radhës.